Përshëndetje. Duhet të bëjmë me dije se në orën 19, sapo mjeti është futur në ur, me drejtues Preng Gjinin, ka ndodhur një shpërtim i cili dyshohet me lënd plase. Është ngritur, si që shifni, grupi jetimor, me përbërje nga specialistët e krimeve të rënda në drejtorin vendore të Tiranës, po kështu dhe me drejtimin e Departamentit të Policisë Kriminale në bashkëpunim dhe me një qartë tjetër për të cilën ne po kryejmë veprime. Aktualisht po kryejmë veprimet hetimore në qyren e vendit të ngjarjes me ekspert kriminalist dhe gjenier për të përcaktuar llojin e lëndës shpërthyese, një ershi, kemi ngritur dhe pistat e hetimit për të cilët ne dyshojmë që ka ndodhur kjo ngjarje. Natyrisht unë nuk dua ta bëj me dije në këto momente të para, për arsye se ne po organizojmë për kontrollet në vimsi, por ka pista për një hakmarrje midis personit të cilët është dëmtuar dhe disa qytetarëve të tjerë jashtë qytetit të Tiranës. A ka lidhje kjo ngjarje me vrasjen e Kastriot të Reçit në Rëshen, duke qenë se policia i ka nuk mundet të deklaroj këtë gjë tani. Jemi në fazat e para të hetimit. Ju lutem, kjo ishte një deklaratë paraprake. Do t'ju bëjmë me dije në një dalje të dytë nga zëvëllësi i policisë. A ka personat të tjerë të lënduar nga kjo shpërtim? Nga kjo shpërtim është e lam pa thonë që i dëmtuari është futur në salën e operimit. Kemi shpresa që gjendja e tij do të përmirësohet. Naturisht kemi dhe një kalimtar, shtetas italian, i cili është dëmtuar lehtë, i cili po merr mjekimin në spitalin shtar. Ju faleminderit. Faleminderit.